Këtu janë pamjet që të ofron mëngjesin e kësaj të hënë plazhi i Durrësit. Reshjet e shiut e kanë boshatisur krejtësisht, ndërsa siç vihet re, nuk ka as pushues as vizitor që shpeshherë zgjedhin të shëtisin buz bregdetit. Moti i trazuar dhe reshjet me intensitet të lartë të ditëve të fundit je kanë ndryshuar pamjen plazhit më të madh në vend. Pa pushues dhe me një numër të papërfillshëm vizitorësh, ai mbetet një vend ku mund të gjesh një herësh qetësinë e dëshëruar dhe melodinë që krijojnë dallgët e detit në një ditë fieshte si kjo e sotme. Megjithëse çatrat dhe shezlonet janë hequr ose ato që kanë mbetur janë të boshatisura, baret dhe restorantet vijojnë aktivitetin e tyre të përshtatur me protokollin e sigurisë në kuadër të pandemisë së COVID-19. Të vetmit që mund të shikosh këtë ditë përgjatë vijës bregdetare janë punonjësit e ndërmarrjes së shërbimeve komunale që përpiqen të fshijnë gjurmët e dëmeve që la pas moti i trazuar. Por boshatisja e plazhit ka zgjedhur në pa edhe një problem që vijon të shqetësojë pushuesit dhe operatorët turistik. Derdhja e ujrave të zeza në det. Moti i papërshtatshëm do t'i mbajë larg vizitorët nga plazhi, ndërsa pamja mbreslënëse mbetet e denjë për të lajët e piktorëve edhe gjatë ditëve me shi. Duket se stina e verës ka mbetur pas. Sipas meteorologëve, dita e hënë dhe e martë parashikohen të kenë përsëri moto vranët dhe me reshje shiu me intensitet mesatar deri të lartë.